i kënga lufta në vendin e tyre, Ukrajina e si parë vinë në Shqipëri, ja gjëja e parë që ata kërkuan. Bi njëzet Ukrajinas janë futur në Shqipëri në përmjet qafthanës nga njësja e luftës. Lufta mes Ukrajinas dhe Rusis ka bërë që shumë civil Ukrajinas të braktisin vendin nga lufta. Ata janë duke shfërdzuar kufit të për të ikur nga reziku i sajë, si pas burimeve nga qafthana, gjatë këtyre ditëve janë futur në binjë zetë Ukrajina si familje dhe individ, por nuk kanë kërkuar ndim nga policia për strehim apo nevojat të tjera. Burime thonë se një pjesë e shtetasve Ukrajinas kanë blerë apartamente në zonë në bregdetare dhe shtetasit të ardhur mund të jenë për tyre që akomodohen atje. Ndërko një qift të Ukrajinas, mësohë të jetë vendosur në pogradec, ku ata kanë kërkuar në disa banka, të nivelit të dytë që të hapin llogari bankare për të tërhequr para por e kanë pasur të pamundur pasi nuk kanë leje qendrimi. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton në YouTube, jetojë shëndetshëm.